kurde, na čom krát mohet. A spadaj, že ma všichni sadika. Fukara ja njere, mëre buk për mysa, mës mirë njosa, a i migja jam pjumon me supën matë mirën shehër, kësi supe as të shpi as keni, a i halki me pas kësi supe fejohën, a ti bëna laf, bëna, te bëna fida. Pse ti pak vitën thot, vlaqen? Jo mëre, fullasht. Ma pëse të pash, sva, të e mor pak vitën thot, mësë më rajnë sy. Jo në sy nuk mëj me trajt se ti dush me dit kërt far pune mas mire, se ti e din qështë e kom punën unë me sy. A dhe tash mësë më lodh. Më vjen i nodi vlop, se ti e pëmer pak i të më thotëm plët. Se është klubi i balitem, i migjës trend, i balit latësh. Bile une qka du muj me bon kitë klub pak me dasht ja shti flakën e kall i krejt. Jebe se nuk e kall. O, më sëmë farë që t'bi grosh t'bi. Jebe se nuk m'bjen. O, t'bi grosh t'ash. Po jube se nuk m'bjen. T'bjen. Gjepo t'pam, edhe nuk e që dëllat aty vese atin i kemi i të ndorë s'ka qarë pat mojt. Edhe kjo e pas ka vrejt. Krejt pe din. Unë me nëjësha që veç mu për mdokët, po jo. Krejt pe din. S'kom qara pashku mi fol, balit latosh. Kush është ajo çika? Cila çik mora? Ti çu shmaluga ka çan iklin. Çaja çika çpo del ti nza me ton. Mos te ka çan ikut. Ku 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 ni me a? Hey, mos u mrrai se të bëj grosh të hunën anaj ta kthej, a? A di si ato kukullat që janë kur ti mshesh, e hen huna mrena kështu. A di bab, jam dhe kukullat të përpara që si mbab kur ti mshesh grosh, kështu e hen huna mrena. Ja, s'pe di babin. Qype bab, ade, ato rinjë qështu përpjet, bab, ti im shën, edhe huna i himrena, kështu. Ja, ty ka bove cveli. Që ta galdze i kështu në internet? Ja, bab, le, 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 kështu në do. Po një me qëllimtar, është të ka qani, ko të kom njëftu në Instagram. Ja, e një unë, po du me thonë, me po kështu, a e një unë. Po sa femna njëti një e bre qëllimtar? Po një balon, një 3-4 coba, po. Po, dhe besoj që nuk është ajo prej që aty në 3-4 copave që i njëti, s'ma merë me një. Shushuj më s'ma zgat mua bejtin, po këse, kalëzëm a e dë? Kalëzaj a e dënë se edhe mu po m'interesat. Po, e du. E sa e dënë? Nime e sa e dënë. Du, shumë e du. A e dënë sa na i mirijën? Aja, si dash një e skapë. Po bre, po, ato janë burë e gru, e mo freku në mora veç janë burë e gru, se ato e kanë edhe një faraporti si vlo e motër, a vede. E, unë e freke këmë su që janë burë e gru, e papë. E, bash po kemë qenë me ditë sa se, që për shambull unë e di, kur shkajte e do një shtatë me markë në ofë e di sa metra në bynë. E, di shta me ditë atin që kjo sa a matët me metrë ka të truër si këna ufja që në. Po, do me thonë, so për qëndet, do. Ne, mira, mira në bobit, mira në zëpër një abonet, ta shë dhe pak analizat e gjokët e ljubë. Unë e një fejmën e këm dosht shumë, kur tham shumë, shumë do me thonë, shumë e këm dosht. Nga që ti veshtë. Mira, ti, mira, mira, bra. Jo, ja, nuk ka mirë, se mu pasko mirë i shakona gjemë në atë, jërë tu. Ngëm, zhe Na me nëmë që je shpioni slavërëzën. Po, edhe kja pun është ka gjerëm për lotët. Ati lotët nuk e përbin letë. Edhe mos me ne që kime pështu letë për kësoj farpune. Në gëmë gjyshë lotë. Jam ka një ri. Qysh brej ri, kjo sen pardje ka ndo? Po jo, hala jam i ri. Gjyshë lotë, po mendoj
Që të sene i kari një abre. Dusa saj, është një farë depresioni, më qite prej formacionit. Por, edhe nuk më isha me marrë vetën kërshyshe, të ajo femna e gjeta vetën, fillova më një gjallë, o të lutë në shumë, gjyshilat. A ma falë? Qysh përmenon me ta falë? A dy se, unë kom një që falën sinxhirat e qafës, ora, a dy, patikat, që të sene. Qa ko më të falë këto? Me ma falë gabimin që e kom bërë me atë qikën. E, kështë ti stresi mund të pjabojnë në kësaj kapunë. Ti ma ki mund bësh një martis. Se gjemë edhe pak një mund bërë bob me qikë tem. Unë e pres një pjën tem për i te, e për juve dëve. E nuk mujën e me dëru me do njerëzija me thonë Loharosi, paljun, bish, me qikë, leotës, korrija, hitë, ma me ndu t'ki vërpume. Po, Gjush, vesh, ti me zorë ma ke dhonë lapidarin, a është shtu? Knoqa. Bara do ljem. Edhe hisa se zonë mos felti këtë fulli, jone. Kështu, ndoshe me ta fulli këtë marri që ke bu. Qitë marrë thesë ma pagun, qysh e pagun. Këtë pruëna që ki nëmën tanë, familjes tonë, këtilës tonë, i bortë nëmën t'lapidores edhe një pitem do alipi. Edhe, ti bili nuk i me posë drejt, heq, mi shvizu atë e farë pruëna. Dejtë rritit një pjem do alipi, u ma të autorizën mu, mi shvizu atë pruëna tua. Bili e bënë atë që lota ka drejt edhe shqit bleri edhe shvizime dhe tanë. Ha, më bëllë për në mirë i kovëlla. Kështë se kishë posë ati me ta qela i salën në ndonjini e frizerë, ka 500 euro me t'jo marrë grave. Ano, me dashtin të mirë jesit në imit nuk ka. Rebejoshe, la hyllë në rezë, se cili ma bëdollë se tjetëri. Pro, a jem t'a kërtë me pagu marrin që e ke bon qështë? Shombre. Qka shëm? Shombre, lada shombre, ti qëfarme se sa vlerën e ka të prona. Plus jem tokat e babit e gjagjit. O, mos ma përmer, i qësën ajvart baj, hajdiu! Qa ki bejoshe ati? Ashtë ta një maj pak se unë boni lërë. Kretë rësë atë më shumë shërë dhe. A u kry që ke varë punë e stres mëste që në ma gati fanë ma beti? U kry. A e kryt babë në to? Pa njerë për njerë pa që kam. A kime shtu ti në kësana? Po, a më vazhdoni, vazhdoni, se veç me to këm punë. Ja, ja, falj, lirisht, falj, që të jina, fonë të ndanë. Dishta më mirë vetë pak me to, se i di që ti janë djerë hokon, a më po kam qef edhe vetë pak. A ne, që ka jam veç rruj, më zesit fëtivi dhe se na vinë për ljojës, ma mi poshe. U bo. Hajde ti, qënë. A më s'keni na hekër t'i shka, pap, se pëm duhet. Jo, vëllaj. Sa petema, s'keni e sen t'fort në veti. A t'kojnë pun, bobe qëtë? Super, është pa. Që dhe kuja që antash? Musume! O, ishë më shpita, më shpita! Djemë, vëmendje pak, vëmendje. Hajtë, leja telefon rinër. Qysh përshone, nuk kom qare pa e marë situatën dërë. A ka shkon klubi për lesh. Do më thonë, veç klub nuk për jetë. Po a, e qka për jetë ka prasi pas teje, sekretar? Repartë, suar. Tu njës për teje, do më thonë, je asi personet që nuk i duosh kur gjokë klubi. E ku më shë prati mu, sekretar? Hajtë, ku e kom velin? Po nuk të shohis, be suar. Ku kom e të panë ty? Gji minus, gji kur gjë. O, që shumë bën me mratë fikë që? Suad, nuk më bën për shtypje kjo si edhe a jote. Kjo ka dhënë që ti gji një minus në klub, gji një heq në klub, në më thonë, gji një të pritë që s'ka nevoj me pas e fësillat aty. Hajt kalzëm prati mu kush i dha 87 gola në qitë sezon. Kush i dha? Ato golat vetë nuk kanë hi, dikush e ka shti komën. Kush i dha? Kush i fitoj zgjedhjet në Prishtin? Kush i ka fituni me zgjedhjet në Prishtin? Përse të dheja, Suat. Suat, prej që kjo ardo, më thonë, të FC Lota, ti i keshënu 3 gola. Oh! Po, 3 gola. Në më thonë prej 127 rastave të 100% që i ke pas vetëm ti dhe portieri, ti ke shënu vetëm 3 herë. Dhe a din pse 3 herë? Sepse është merit e lojtarve tjerë të unisë dhe pej stresit e rinorit që e kalojnë vijen e fundit, e kalojnë portierin edhe ta pasojnë ty topin, te veçështyn edhe jep gol. Që pse i ke dhonë 3 gola? Në më thonë kjo prej krejt këto rastave veç 3 herë ke shënu.
O, që shë më përmërë me të mëra të fekë qërnë. O, Svat, edhe njerë përthom, nuk këmë bom për e përshtypje. Goqe sekretari, nuk këmë bom për shtypje kur gjësha bënë, ndash të bjenë fikt, ndash shku më, mu pas pares t'i do për këtë punë. Djem, a për një me veç tri golla i kom jepa? Po, po. E pse pra unë e konfestu një 5-600 herë? Po, Svat, ma jep shumë, ta që t'ke qike jep t'i, adi mas i një bilatës nuk bëj shumë zonë, kështë që vazhdo festa kalu. O, ne të më gjiron dikush bre... Jo, që hec, po du me mrat fej. Djem, vëmendje pak, vëmendje, Svat, këfillu. Këtu. Po i kthejemi informacionit edhe njerë. Si pas legendës Latës, ne si FC Lata kemi praktiku formacionin 4-3-3. Gjësë në realitet nuk u ka qenë kështu. Ju e dini shumë mirë që shumë loj i kemi lujtë edhe pa për tjerë. A, është ashtu? Që ashtu është? E, po mirë. Unë e po besej që na duhet mi u këthy, Svat, na duhet mi u këthy formacionit cilin e kemi praktiku vitet më herët. 4-4-2. Është informacion që është stabil me 4 mesfushor, mesfusha garanton edhe sul më të mirë, po dhe mbrojtje më të mirë. Kur e ki mesfushën e mirë, driblon më mirë, e ki posedimin e topit, kjo është përparësia cilën ta garanton formacioni 4-4-2. O, hajde trejneri më i mirë i gjitha korave. O, hajde nuse, hajde. Që është originali? Jo, besa me të në thash, o, hajde trejneri më i mirë i gjitha korave. Jo, gabim e ki. O, hajde nuse, hajde. Që është? O, sa me të në është tjetër tim. Okay. Balilata mujte mirë se eve. Qka se më kanë bodi diri tash? Kanë abuzu me mu balosh. Më kanë bajt poshte për pjetë. Katër herë më kanë ratë fengë. Qeve ti gjithë. Vazhde? Ja, qëse vazhde në sënë? Ja, ja, vazhde, vazhde. Po kam qepe ti që kete fuj. Vazhde që, që vazhde që kete fuj, vazhde e mua betin, hajde. Ja, s'ka rëndësilo, s'ka rëndësilo. Se kem të bisedu pak adin për dokurat vjetrat FC Lata, se qështu kesh t'ju kalzu. Ani, ani, no, no, s'du vesh, po kam qepe ti që dhëm që kete ju fuj, ti lejtarve t'mi. Kem të fuj për formacion lot. A është ofo? A ofa ufo? Gjishtë atë qilë qishtë në tërporë, apo që jo? Jo, se vedem, jo, është diçka tjetër. Oho, që jo, e kum dit, valo, e kum dit! Hajde, dhe, hajde, sekretor, hajde, për kam që me dit që ke kërë fulli e tarët mi, hajde. Ja, vazhdo, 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 ja, tjetër. Jo, s'po vazhdo, hajde, dhe, të dit që ke fulli. Po, ja, me lot, kem të fulli, performacija në pak, adin. A, po e në me, se ti e një kështë në bazë, në rronjë kështë e një futbolin, adin, ti edhe i klubi. Po e një lot. Kam bre një? Po e një bre lot futbolin, po mrej, jam që t'pun që një 30 vjetë, kom lujtë si profesioniste, ma ndej, jam kone dhe trener lotë e din atë punë, e një, futbolin e adin nuk është që si një. O, njoni me mustecit qëtu qo, të barkingja, po? O, be, e posh, të barku keri, shumë respektojnë e rifi, shumë! Bra, bra, zëndë një bon rapshti në këherë qështu se me adreshë. Nuk e një sekretar futbolin, edhe me konë që e një ti nuk ishe konë sekretar, pa ishe konë trener, kështu që nuk e një. Ja, bre, lotë e një futbolin. E një, se nuk e një, mos më kalëzat i mu bashuaj. Ja, bre, lotë, pët, hajde që me bon një krasin të vogël. Hajde lype... Lype mund Google, edhe vetën, Google edhe shaman dhe i diferencen. Kam shumë shamba, ja të këtohet lejtarin, burin aso e artistës që e zbulova. Pa jo bre latë, vetin meritat e mija, për mrej nuk mundu më krasu këti, për nes, karët si aje. Ngërë, ngërë, si ta mërmenja që kjo edhe që e klupi, këta janë, atin cili i porë, cili i dyjtë, barë vetër se s'ki lidi me futbol ti. Kam, kam, latë, po, po, ja, e më stuja shtë, ja, s'munu shme mi mu meritat. Po? Futbol di. E, pro, që, pej, sërë dhe tash e tu di këna me lujtë basketbol. Hoppa, hej, hop, hop, hop. E veniti. Djem, tash e tu ti këna me lujtë basketbol. Futbol s'padini, bal po më nëhëm, po më nëhëm, na edhe në mjështë një me zërë, për nuk jeni për këtë zanot, nuk padini me lutë, s'padini, be s'padini me lutë. O lotë, e ki fjallën basketbol, okej, okay, nështë anonimën ajo shtrim, adin zgjati, pak e ki fjallën për qëta? Je, nuk e kam fjallën për ata heç, pa kam fjallën, ta man me dollë, qyshin e futbol, më konvertu me dollë në basketbol, pe të pëkam, be në të pëdore, edhe më sëmbani nervëse e në këthej, në klub të shohë, okay. Jo, a dalj pak të fladit në vlase e fort kështë kjëmë. Ajt, dalj që fjone. A jem bëzheqe se da? Jo, më shfarë pëse? Jeso të qkep shpulla si me kom bëzheqe. Djem, që hitash edhe shkujna në
basketbol. Mas basket gjen vama bëti më shumë, hajde çeni. Jo, vish pak lotse, kemi thirr konferencë për shtëpi. Pa pse kemi thirr konferencë për shtëpi? Po pse thirrë bash sa të njëri kesh? Me ta ndresha ta kyta unë, ha? Me ta ndresha 700.000 nona, sëtë e gjo me thirr konferencë për mejë. Po marrë vesh bregat, ti pëllë du, mi kry punë, unë vish pi kry punë. Sot kemi thirr një konferencë zakonshme të klubit. Qëllë gëj! Qojnë atë? Qëtëra? Po bab se po du më mësu para kamerave dhe me bo prevoj pak. E pse bobe që po të vinë prevoja para kamerave? Shumë shpejt tori me album 3 po vjen. Nuk me bobe, si album fotografive? Të muzikës o i bish se po të bikë grosh nuflë në tuk të qes. Bobe me që si para kamera me si fjoll? Po fjoll e mirë o i bish. E ke po ata në Shqipni bab që shi thoi njën i tjetërit ku i o bish, qa bo në bish. E ke po ata në allat të fem në bab. Më ka eksitu që a i djoli shkonë si bish. Kjo se di qashve që di që di qka mirë. Që ke bo bre baba, lajle kalzen, që ke bo? A po shkojna? Po, shkojmë për 5, 4, 3, 2... E jo, dashni për krejt juve që keni shkru, më keni dhonë dashni për mu. Unë e deshta sët mjë njoftu, se kur njët s'kam ju arru, që tari është të punu. Me albumin tem të parë, edhe shumë shpejt kena me dalë me muzikën tem të parë. Kena me dalë në mahalë që me zi po presin me ngu, a mo ma në men kongën tem të re, a mo follow në Instagram edhe krejt update-in e ri prej meje. E jo, respekt, drëdhe bëthën, drëdhe bëthën. Ani, që onë kje kështu, babë që ke bonë? Muzikë, babë. Ani, kongën ke bonë? Jo, kongë, babë. Po muzika, e disë, këngëtor bojnë këngë, e unë e bojnë muzika. Plus bab e ku më angazhu e kuran ma liqin me mamojt Instagramin. E dhe më ka thonë këmë të pushë shumë followersa. Bravo, bedolli, bravo. Shpijetin më makë nosë, zamra për më rritit kërë patni që shtu të fullë. Djolli e më shumë bëllur. E këm dit që të veç keme prit momentin edhe me prit venin e durë. Kap, më kap mirë, më ka të rritë dhe ta në veç me të shperthy. Bravo, Dolje, bravo. E pëse nuk e ke bo lak me jetë me Bobin? Kazi surprise for you. Që pa thu, Dolje? E ku mbo befasi për ty, bab. Plus tashti ki me një edhe muzikën tem të parë. A me një stash? Jo, mër bab, se ki te atë privilegj. A dhe me ngu i pari. Ki me ngu baraz me fansat e me, bab. O, kri, Bobin, qërë, bravo, Dolje, bravo. Edhe, bab, unë vynë investim, a dhe me investu këtë gjësh si shumë. Këndër me investu? A tërë me investu në mëzik në e cena? Jo, be, bab, amo pika e porë që do të me investu, bab, më abli një kompjuter të mirë. Një kompjuter edhe për muzika, edhe për gaming, ajde, bab. Ishin do të mirë në Gjilan, bab. Qëre që to? Pro kompjuters, bab, ishin shumë të mirë. Tana, bab, edhe me investu pak, mu bëhën e pak ma i bukur, bab. Se ta shti dajna për media, une. I bukur, i be, bab, ti, bukur, që si të falë djaule? I bukur. Le e qëfar i bukër, i bukër është ledre. Ca këto ma që atë një tërmen të ozonë, bab, që i ti rriti flokëten. E, bab, ozonë është me mi mjëllë flokët. Po dhe, bab, që ashtu e di se kërët shumë ka në ratë qëto, bab, mu ka rritë bali, mu ka bo si kërë autoparking, bab. Kërët qëto është aeron, pa, bab, qëto a i djolli, a i di që rrët që thët, a që ka të kthejhesh, a i di, tana, qëto një grupë që i ikë me gjithë, bab, a di, qëto kanë qef kitë me parku, bab, a di, që ashtu mu kanë bo. Kri Bobit, heç më stani, tak mi Bobit edhe kitë punë. Në djem, më falni që po përzina, më qëkaj nga ka bojmë na qëtu? Që po bane? Na ke marrë për konferencën javore të klubit, e ju po falje për muzika, atë që po dijone. Aha, po, në që ligën. Azu, majnë dhamë në temë, kemi treje nga FC Lota. Kësmet këvna prej këtë pej konferencë, si të kryet konferencë, a këna me shku direkt në palesin me lukë basketbol. FC Lota tashe tutje, ju këthejhet basketbolit. Hajgara, po? Jo, mërë, pëse hajgare? Kur ka bo Lota hajgare? Qka ka ndodhë, pra kënë ndryshim kështu, se nuk pas tani na i herë që një klub i futbolit më këthin klub basketit. Pse mi kanë mo letarë mësysh? Dishka për? Dishka anë i farë problemi, s'pa din me lujt, nuk pa din. Kështu që përshka im basket, pi prej vëj, nërë që të edhe jesin, po thamë.
O, edhe qëta anive. Kalef shmir, late, suksesën basket. Djem, nalë një kamerat, hajde. Që paten mëre? Po gjetë babë që kjo kalimi prej futbolit në basket shumë i ronë. Edhe që kjo jafa më kënau që i babë kretë. Gjekë të po, gjekë të po. Hajde mëre më shërë nga zëtarë. Hajde shkënë e në falistër. Një me i mollë dhe zëtë. Qa këna me balet këtu? Këna me pështyri nërë. Këna me dollë qëtë vija edhe me këshyrë kush pa pështyri ma largë. Stërvitin nërë, t'a beshe ku jenan, në palesë stërvitit basketbolit. Mirë, dhe qëfar stërvitit është tash në prune, folë, kalëzo. Pa ka dalë nërë prit nërë, ka dalë sobër, visë sobër. Hina nërë mena, e këshyrë ambientëm pak me fush, që për shemull janisëm e prejkëm fushën. Hajde, prekni fushën, prekni, prekni këtë. Hajde, shtrinë në shpinë tashtë. Shtrinë, shtrinë. Hajde, rëtullane kështu si palaqink. Kupu që palepsha. Maria. Ha, beja, usë, që pëtër? Që kjo ku ka parket, kësi 10 mm. Që po thë ubre? Po type. Brave, Josha, ke gjithë me të poren. E gjitha me të poren, ha? Po. E gjitha, piko. Valjot! Pa ku a golli këtu si njam të gjithu në kërkun? Qa ko me lujtu në balilat? Hej, gjësh, që tashtu në të kry punë farta, se jam a i gati. Në qëfar pozitje po dorë me mlanë, ha? E, me qëfar stërvitje po fillojmë tash lot? A të lujën e nësën në balilat? Ma ka dhëna i rëgut lujë e qa diqka latë, unë kur basket s'këm lujë. Hajde, falë tash. Valjot, a jam edhe këtu për tjetë, se golli që aty ko ka? O, nalë, nalë me dreqin, nalë se më tranot me këtë pytje. Ka dalë pak, sobër. Sa dhe për mu hera, por mas një këtë gollë që për këthejnë në basket. Edhe hajde ti mi është të shpjethu vete, zune di i kom pas për e vuj e sene, hajde kaltëna pak. Po mjen keslot, po ti sa din këtu imi në basket. Edhe une nuk e njof basketin, futbolin po, po basketin nuk e njof. As nuk i ti regullat, as kur gjok, shtu që ti po din ti graj. Kopi moca mion, kopi moca mion. A po djen? A njët edhe që e pranej me gujt vetë që s'din. S'din be s'din kjo. Jo është, death që është edhe mok, por emi një njerës që thujnë di, e në fund të pranojnë që nuk di. A të nëzemi pak balilat, ha? Në tani nështë ta nga kujtohet nga ju shtrem, qka pëdhute? Bravo, Susu. Qajo, hajde djem që hun pak e bojnë një nëzemi, tani të po të bu, hajde. Nëzemi hun pak. Ej, djem, a e pa që shumë gëj mu balilat me njerë që i thash që shëboni, se a i më ka mu në për qepi, edhe në kam ato palë për qepi, na shumë mirë funksionojnë asë i dyshe, jena dy... Sot i hajrë bovir, ku me di që kam juron në mena në najdete? Kërgjo nuk është, kërgjo s'ja kanë huqë bashkë fërtë. Futbol me basketbol, kanë mojtë me nashti me dujtë tenis. Ma, që nisë njëse nashti në ma? Qka tenis? A tenis e në shumë? Pse po ku këll klube tenisit Kosova? Ja nuk e di. A se u djemë, kë është gulli, kë hamam rritha. Kushe bre lot, kushe. A pa kushe. Edhe fjolla kësh është fjoll Shqipe. Sërbë në kanë vijë, se me përkëthy kësh Sërbisht sanë si bja. Sërbisht du t'me akajt në nën pinë vranje dhejnë për pëdhinë! Baba dhe, baba, qaj është. Po, djemë na, kena me gjuj tash kësh, o. Me që ka jema, që shjema. Edhe, shë këto, kësh penalli këtu në basket?
lot nuk ka penal adin si në futbol kështu, po zakonisht është kjo pika këtu, që gjuën gjujtjet e lirja, petë soj visë këtu. Nuk është farë sporti pa penal. Nëjse, na pëthojna penal. O pra penalin Maradona që ka pasu në 87-ën, o? Pa pa, qe, di. Qe. Di be, di, kejtë di. Pro djem u vendes, që soj pëthojna penal. Edhe tash e tutje, këna me gju piktujt me këqyrë ka jem që është jem me kusha. Balilat, a gjujën e i pare? Hajde, besësu, hajde te i pare, gjithë, hajde, ha u me më kërë. Je, yeah, bolit, bolit. Knej me balit, ne, që ku është kusha ne? Ka balisht se ti veç dush me mdrejmu tu mu, tani une qaj. A që ndjohën tonë, këtë edhe pak, këtë edhe pak, edhe pak, edhe pak, sësu. Mija, drejt i është tash. Hajde, gjuj, bolit. A e dhash bal? Ja, vëlla bal, kërë ka hiq. Qysh mërë bal se dhash, ha? Ja, vëlla bal se dhe. Po unë edhe kur se dhe u balosh, ti do të me thonë kështë dhash. Ti ma din rastin, qysh e kom punën une. Tjetëri më shumë shumë dhe etë, susu etë. Tjetëri? Valot, pa kalzo me vlosh, ka du të me bose, lidhje se më du bose. Qërë edhin, që kjo të upi? Të upi. Ti e kime dollë që ty. Që ku është kështë atje, pishë me qatë farë rjetën? E, që tëp me dorë e gjunë për me shti rrjet aty. E shka të bëtës të shti! Mëmre, sa bedin një petë gallë, kësh! Lota, me di shka dhe zonit të vejshtja të musilbës! Pe, se solla që është të ushte zonit. Sol dos më dha! Pa, pa, bravo, sa bedin, që është? Di, be, di, une, ej! Ej, genial që jam, ej! Geni, duni mu kontë knaqë, qirini me muë! Maria... që kja ljoj në koka për mu. Se topi e shumë i rane, po t'u t'na më shmënduar në keqrava dhe ma di rastin ti. Azeu, djem. Tash, këna me gjujt, edhe mi ushtru gjujtjet prej që soj jashtë zëjunës të gullit. Këti hamam kushit, dhe mon prej që dujt këna me gju. Edhe stres, bravo, i ka dhonë nja dy gulla. Katër pik i ka dhonë, lotë, se dy gjujtjen në basket logaritën si katër pik. Qysh me katëra që i ka thu? Në dy i poshtë, dy herështi një rjetën atë. Jo, bre lotë, jo, bre lotë. Këtu e në regullë ndryshe. Mrena aksoj vizë këtu, nëse gjunë, nëse jep, i bjen që i gëdhon 2 pik. Jasht vis, nëse gjun e jap, i bjen që i gëdhon 3 pik. 1 pik është prej gjujtjeve të lira. Jo regullat të lira, lotë. Qysh, nëse gjun beqë të ujtë logaritin 3 pik, ha? Pa po dhe lotë, po është tjetër sport. Ko, e përsa më futbolis e ko këto? E ke potin futbol, ndash jep e qëtë nga, ndash pe gjysës, ndash pe ku dushit atë njo, a jep njo të logari. Ma e nështë abo a ki këtatë futbolin, nuk e din që dojtë që të ka 2 pik? Jo, bre lotë, jo, bre lotë, jo, ma bëstin, e kërsh, ngëm. Tu jënë tjera regula, basketbol i ka tjera regula, basket jënë tjera, po me mguqit sekretorin, kisha thonë në me u këthynë futbol, adin, se na edhe që atjerë nuk pëdim, e le mon basket. Ja, ja, shpar të këtyni, ja, ja, kësko shonë, co. Djem, qërë, o shtërën e shtë në tri pik, se që të pas ka gulla shëmë, të unë nëse jepë në bëjqë të ujtë, po lëgaret kanë tri, kënë, uj, hëtës, më shtërbit, hëtës. Këtë stadion e me vogël sekretor, adin kështë me pëcit. Paj, po bre lotë, se këtu, adin, tjetër sport është. Pate, pra. Edhe është pak më ndryshe. Që ki në gjë poshë zëvëtë? Ja, ku që? Që me pa rranë burri plak, pa të shijet, këtë pa të shijet. A, sa rruva me lotë. Pate, pa, e mërë një, kope një e drejtë, pa. Pa, e mërë me lotë i kem borë për lëjtarë, mi pije dhe na. Ato e në klubit. Qashtë, qashtë, bra, anë, anë, pije, pije, hajt, pije, pije, krejtë. Pije dhe pije, pije, hajt, të shabili me sytë me të më shku mollim, hajt, pije. Pa, jo mes me lotë. Pa, dhe, të gjithë i. Ati, këna mosu? Lotë. Ha, me josh. Mu ka bu marak vredon me dhanë që atje një kosh, po pak nalë dhe s'pa më i bishra. Në me? Po, vëllaj, gjithë pa ndër e këmë pas me duba s'këtë për. Jo, që atë dhe se të stasht në realizën a ndërën ty. Zhefko, hajde me shpak.
Me e veteran jem. A këtheve hec? Maria, a kësha mu i dhe në futbol që të me lujtëse, fërë të lezatish? Ja, ja, ostash, mëse të përë, na balta manë më shtënë basketbol. Sekretar, qësh dohet me konvertu klubin për të futbolit në basketbolit? Pa shumë letër të bilat, vish, shkon e registron në federal basketbolit, i pleson disa kriterë kushte që i kanë, naturisht më ndej duesh me fillu për ligës fundit. Qësh dohet basketbolit ka federal ta? Po më reka. Që ka thore? Po. Edhe ping pongo? Po po edhe ping pongo. Edhe shohi? Edhe shohi. Qësh me këta dy sport e me thonë se ty bensian sportat e ne njohan e i del, njohan e i del. Po që me bove lot, krejt sportet kanë federal. Pa dhe pa. Kësi, kërdisi e ko? Po, ko. I me e ki jo? Po. Po të që është të kalë zama heret? Ka, që ta shu po mirë josh. Këtë ka mirë me të kuk në zetë plesë, se pas ka pikë shumë. A disa pone dole një zetë plesë, a? Aj, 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 lot, ngom se këtu kërdisi jënë pak ma ndryshë, adin kuotat jënë pak ma ndryshë, jënë kuota pak ma të vogla, edhe luet, me thonë, nishi, dyshi, i kanë kuotat e vogla, jënë me ka 10 plus diferencë kosha, që ashtu diçka luet, jënë pak ma variantë atjera. A, që tash ma thej sekretor këtë, edhe ka kamin tash këtë me te kuk, me kërdisi, edhe me të bo pole shumë, dhe iso, nëse federal të këtyne neve nuk në një, dhe i të morin vesh kush jem, na kalim në handball. A, Maria, po te kime. Qëpu farta. Qëshe? Walot, këshime posh familjen shtripa qatë më posh të ashti dopin se plasa krejt. Kanë bre me ull më posh? Qatë rëmullakin për shtin e posh se jam të banë nervos se jam të shni vala ka me hangër topin. Ka taj për janë unim, rëdim, dhe të që është më stanin, më se më në vetëm dhe. Ha, haj! Maria, po shkaj për qëpaj pa. A, tjo, shqo. E, kështu sekretar, sa është kota e që ti variante që the të jadin, qështë e, me shtin kërdisje? Paj, në varet prej lujes, në varet prej ligës, prej rëthonave, adin s'poditash. Pa që në ta marrë shamblin konkret? Pa shamblin, unë e gombo plan me shtin 200 mjene me një lujet, adin kërdisje. So i marrën edhe, so i fitej. Qëllat, kuotat në basketbol janë shumë atë vogla se sa në futbol. Tash për shamba për themi, nëse ti shtin 200 euro në një lojt caktume, hajde përfitojshë dikon 10.000 euro. Që i ka thonë, bre? Që është mëre 200 euro me shtin e veç 10.000 mi fitoha? Po jepë se këto, për këto i shdo shumë a shumë, tira e pesa piken për jepë ka njeri këtë. Ti në futbol me bu me shtin 8 plus, atë e sa porën e merë. Olot, basketbolit nuk është i popularizum sa futbolit. Kështu që edhe kuotat, nuk janë shumë të mojë, të janë vogla, ma ndë interesimi njerëzve nuk është i madhë si në futbol, përse ta? E ja, sekretar sanë, s'ka punë e basketbolit, ja. Djem! Nali ushtrimet, nali! Hajde këthejmë futbol se sanë s'pas ka pi basketit. Qum! Maria! Po e josh, be! Po që shvipa tje, veteranë jam! A, rrimat e jetës latë kasë pëtë qajshin. Jo për kë majmuni Sabedini më ka kapë ka menu që topin, se unë u ula mi dilë të uja të më ka gju. Po e tjem, tjem, hej! E të mazë që ko me djoli? E bejor, veteranë të drejshin, të lasht me gjithë. Qushje, a e mirë? Qa bune? Hajde palilot, që ta është jena mirë, dhvish na matë mirë, na ojka, edhe njerë e na tani vinat atjerë të listë, sikur këto listat e dosë ma me palosh që i bëshim, edhe njerë dajalor, migjalor, hala, teze, akrebo, edhe nur t'i leshim që ati në fund krejt e muzika që me t'i shpërthu... BALL! NALJU! Kë, që më shme kohë nërvoj, agjen, i kjo është po marrë këvesh, dhe gje ka një obrja. Je, nuk merë vesh, që është, e vërtit. A të në kredi që një një minët jashtë, se pëkim pak punë? Hajt për daj për e legjë njo, ta një dopë në ati. Hajt! Shlim torë po betë kusho kjo? Së ti ma. Pa ti pa. Balilot, edhe deshta me t'kallzu, u përmalova, dje shumë, hina ren albumeve i këmqyr, krejt albume, edhe kasetat e babit i gjeta i këqërsha. Thira në telefon për të s'ma qelëshe telefonin. Meli! Pas të kom qile gjoja jam se tre notës u kumë.
Më falë, Baljosh, po mu ma qëtë ke që konë ora non. Po, i gjitha dhe CD-jat e tua. Po, Baljosh, i kom gjithë CD-jat e tua i këqyra rajnë, pa, po, ti me Brazilian ka aty të këcyu këna që për herë të parë, Baljosh, që aty kom po qysh një femën, mundet me bo shpagën. Ta ke këqyre gjajnë, ku i gjitha dhe CD-ja? Qysh, bab, me Brazilian ka të kaçanikit pa e këcyja? Anë syne ti temë su që ishe me këcyja? Jeve që njëm tonë, po, betë këmë ditë që ka poke ju ka dukse, ja, këmë ditë dhe susu. Jo, Baljosh, nuk më ka dokun e i këqyra shumë mirë kur i lëqova CD-ja. Ishin kon 10 femë në atë Brazilit të të këty për rrët, ishe kon shtrit si bësërësh e bashkë qështë ka hi e ty, Baljosh, edhe gju ishe pare me duqa, aftyrën këtë bardhe këshe pasi me tapas shti krytën nil dikosh. Luja, bab, luja, kryët në pudër, s'kam qore dhe unë pa e hi drogë, sa? Sosu, që bimi bolin atë CD-ja, sa to ja kom qu fajikë, daj me neke që jam bërgë, ja kom qu atë, CD-ja më mpoj, që se jam bërgë, ti bimi mu. A pëdën mi pa, Baljosha? Jo, nuk ka nevoj me shku një t'i pru CD-ja, se i kom qitë në Facebook. Kretë mund është mi pa qëto. Që ke qitë Facebook i gjojëm? CD-ja dhe Baljosh? Në më të qyri? Që këshere? Qëre te? Qe Brazilian ka? Ku? Ku Balj? Po s'ke bo hore gjojëm? Po qysh ma që det kje video në Facebook? Mo te pa s'ke bo, ha? Falë Baljosh, une nuk kom dasht me qitë në Facebook, kom dasht me qitë në hard disk, po ku me di qysh ma ka qitë. Po ta unë drejtë që i kyjtë, besusu, drejtë që ta kyjtë kesta unë, po qysh me bërë postojnë si video në Facebook, a e di që qdo ditë zhjo të që pëtë mojnë shqerën më tashë, oj që jam, oj ljo për jam, të se mos më kom pre palë normal, a di që në paske bo hurë ftyre ma paske morë. 150 lojka i paska bo, edhe 450 vejtë i paska në shpëndo. Bale diçka, hek ma këtë farë video pe Facebookut, se ma mërë të ftyrën kë këtë gjojë e jemë, kë leo pa jemë, hek ma të video. Ja bab, ta shë kanë shpërndo, gara na i kushe garujt video në kështo bab, ade, këtë mërë që ta 100,000 views i pas ka mërë. Dolem, të rëbe që ta korone në që patem, në që më thaj diçka me menan gju Instagramën, gap, heke se bërë dërë që këtë gjojën të e mbef shim, bërë i qëtë. Falë bale latë, pone për mire, kom me nu. Pa që të falë, bale, ja, s'kom dek, ba. Re dole jam që t'on. Luja, bab, luja. Në pudër, baba. S'kam qore dhe në pajnë i drogës. Në pudër bejës, baba. Në pudër bejës. Falj. Ti shë më sëshën me qitë falë. Ajtë mësë më përre së nashë. Balilat mirë që erdhe, po du me tregu qka s'kam bo me mu, kanë abuzu me mu, katë herë më karo të vejtë, që kumit. Vërshë! Mirë dhe apatër. Pektë më kanë qitë, që kumit më... Vërshë! Joj, hajde nuse, hajde, qëkjo është originalit, qëkjo është original, dije? Jo, gabim e kije, o hajde nuse, qëkjo është originalit, do, qëkjo është... Gje, sa bëtë në diska titër kem të pojë. Balilat, a mujte, mirë se erdhe, qëka së më kam botë, dirë, qëka është? O, hajde trejneri ma i mirë i gjitha korave. Hajde lot. Ja, ja. O, hajde nuse! Ti del që aty, që ti janë kushit. Edhe prej që tujt me dorë e gjunë topin edhe shtim kësh. Shka bocë të shti! Ha ha ha.